Amerika ka votuar tashmë e po vazhdojnë procesi i umrimit të votave momentalisht a i cili prinë në shpikresht Donald Trump e ndërku gjatë në atës në mbrëmshme keni mujtë me qëndru më të rejat në bazë të bisedime dhe takimeve dhe debateve që kemi pasë këtë në televizionin i shtatë bashkë me Arsim Lani, po ashtu edhe dhe kolegun Leonard Përqukon, nërsa sa dëshë momenti me full paka shumë edhe për rezultatit momentale edhe një për mbledhja e gjithë fushatës që ka qenë dhe pikresh për zhjithjet në Amerikë, kështu që kam krasin që sot pashkëmenive është agim krasin që nga instituti shqiptar për geopolitik, një në nëngjese. Një në nëngjese. Po ashtu edhe kolegu e më nga desku i informativ Gens Godance. Një në nëngjese, Gens. Si e një fillemesht, kene i pas njështë, musin me qenë nështa gjatë gjithë kohës në informatë dhe në rjedhë të nxonjeve. Qfarë dhe thotë për në Kosovë mund të arreshtë i momentalë? Po duke qenë se Amerika logaritës si qendrë e demokracisë në botë, normalisht që edhe procesi zxedhore atje ndiqet me vëmendje, për arsye të ndikimit të saj që e ka në politikat në dërkomtare, sidomos në vendet si që është rajoni i Balkanit, gjithashtu edhe në Kosovë është prit me këshëri se cila palë do të fitoj, sepse që nga zhjithet e vitit të dhe mone, herën e shkuar kër ishin uh, Zoti Biden, presidenti aktual dhe Donald Trump, uh, u barikaduan, dhe më thonë, uh, qytetarët në dy pole, a i qëli uh, e mbështet ke Zotin Trump, që ishte një përçindje jo shumë e madhe, një përpjesat tjetër përshak një fushota apo një luft e hibride, që i është bërë Zotit Trump, kryesisht politikat apo bindit të veta i orientonin drejt demokratve. Pra ndaj kjo, dhe më thonu prejt me shumë interesim, sepse vetë fakti i një krimit të një opinioni publik anti-Trump në Kosovë, paka shumë kryoj një loj frike, një loj skepticizmi se qëfar do të ndodhë me Kosovën në qeverisjen e arshme të presidenti Trump, nëse mm -hmm. faktikisht taj uh, fitan. Mm -hmm. E pse janë ka që për botën zxedit në Amerikë? Po, ne që meremi me, me politikë që i studiujnë proceset, uh, gjdo qeverisje i ka planet e veta, dëmën afat gjata. Saj përket e politikës e Trumpit, kryesisht duke, duke po se e vjen nga një format i një ekonomist, i një biznismeni, qasja ti në raport me të tjeret, kryesisht unë dëllete me proceset ekonomike, jo shumë me proceset geopolitike apo levizet politike cilat pëndodhi sot në botë si rezultat e, e një lufte e, të qua ashtu të, të të mdhenjve, sepse tani kemi një përplasje të disa shteteve të fëqishme në botë si që janë në këtra shtetet e bashkurat Amerikës Rusia, Kina dhe shtetet të tjera, pa e përjaçtuar rolin në shtetet e Europjane. Dhe në këtë prizëm, Trumpi nuk është të reguar shumë i interesuar apo i shkalt të del para opinionit publik të paraces interesat geostrategjike dhe geopolitike të shtetet bashkuar të Amerikës, po kryesisht ato i ndëllete me proceset, ekonomike apo bizneset si që ne korporatet okay. e mëla biznesore si që ne i quajmë. Mm -hmm. Dhe kjo, kjo në faktë ka kryuar shumë skepticizëm, si rasti në qeverisjen mandatin e 4 veqarë të presidini Trump, Trump në raport me evropianët, sepse sepsa ishte i ashpër me evropianët, gjusë ka pas të drejtë, sepse lufta në Ukrajin i qitin në pa lidhët e shteteve europiane me Rusin, ne edhime lufta në Ukrajinë, roli Rusisë në, në ekonominë Gjermane ishte jashtakonisht të i fuqeshëm, gjë që me vështërsi, Gjermania dëmonë u tërheq, u tërheq nga dikimi rësë, si dëmës të kë gazë apo uh, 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 sektur e ekonomisë substanciale të funksionimit normal në shtetë, dhe këtu Këtu pak a shumë kanë kryu një loj plasaritja, po një loj përplasja, po një loj ndarje të elektoratit edhe me në forma edhe ekstreme në këto dy tabore. Dëmonë, taborën në presidinit Trump dhe demokratëve apo zotit Biden. Po, gjenë si shumë pak edhe tek këfushuat atë gjithonja, po më duke të është të radha të hen që kandidatet kanë përgjith që fushuat të mos të bëjnë në të njëjtë atë shtetën në të njëjtë um, në ku, minë po në vendet të ndryshme. Si, si ka shku, si kanë që e mprentimet në përgjithsi, si mund të apërmbledhim gjithë fushuat të në dhe përmbledhimet që janë bënë? Po, në fakt i ka ra në të njëtë atë me të njëtë kohë, një po si ko, okay. po, do ditëve të fundit, ku se cili kandidatëve ka qenë mësë shumë di koncentrumë në shtetën e Pensilvanisë, që si pas po fiton kandidatë republikanë Donald Trump, pra për e këthe në rezultatën e vitit 2016, pasi që në vitin 2020 atë shtetë e kështë fituar Joe Biden. Dhe pa Pensilvanin, pra kamala hares nuk do të mund të fitaj... Në fakt e fitaj, vetëm sa dolen edhe është lojmi i fundit që e ka fitu pikineshtë edhe shtetin e Pensilvanis edhe kjo është live. Po shumë, po shumë. Tek edhe Trump i bomban një fjallem e që duke të jeti pani që nga përnëcisi i votimit. Po, ta që është shumë, është kështë kësh, duke të regu, uh, Trump e me dhe hajrës të dëmës ditëve të fundit të karo shumë në këto swing states që janë shtetet e luhashme, pra që nuk janë asë me republikanë, asë me demokratë, po gjithmonë ndryshojnë herë të njëra uh, parti herë të tjetra. Në këto dyja u fokusu shumë fushat të ditëve të fundit mm -hmm. dhe kanë qenë uh, nga 2-3 herë në të njetin venë gjat, uh, gjatë 7 ditëve të fundit edhe Trump edhe Harris përgjatë fushatës. Fushatë ta ka qenë shumë e madhe, mm -hmm. Trump ka fillu fushatën shumë heret, qysh kur ka qenë i akuzum nga gjukatat në, në Amerikë, për atër ka fillu fushatën mm -hmm. presidenciale. Ka mujtë me qenë kjo një e ekstra? Po, në fakt se kë shvizaj ato se viktimizim, se kur gjithë për mundohen më mandali u fitore, në fakt kë endë nuk e ka panu humbje në zjedheve në vitin mm -hmm. 2020, ta gjatë fushatës e kam pytë sërish moderator të televizionëve të ndryshme se kur ka dhe në intervista se a keni ndru mendja dhe a planon një pra rezultatin përshkak se gjitha gjikatat kanë thënë që rezultati ka qenë një sakt. Kësë sërësh ka thënë që nuk do të apranda rezultatin. Pra, kë vërshëdhëmër shbëntire që ju kanë vjetë votat dhe kë ka qenë pjesë një fushatë. Në fakt, mm -hmm. cilës Trumpit i duli sukseshëm dhe tash përbohet presidenti 47 të i Amerikës, ndërsa Kamala, për këndër mështetës modhe që e patë pej Barack Obama, nuk mujti me, me arrit një rezultat të këndshëm, dhe për bëtë gruja e dytë që po e për humë zjedhjet, në fakt gruja e mm -hmm. parë që po e humë bëdhe votën popullore ka shi Donald Trumpit, sepse që shpër e shumë, kjo është 5 milion vota para, para Harris, mm -hmm. ndërko ka qenë 3 milion vota në pa Clinton, kër ka fitu presidencën e vitin 2016. Po, ishëm dalë pak edhe te ka të ndohet e se ka qenë një për më të përfullur atë fushatës gjedhore, I kanë diku kjo të ketë një e përsi ekstra, ndryshta dhe të ketë një rjedhoj kresi shtjetën e dhe gjithë përnësesis gjithon? Po, ka diku shumë. Trumpit i ndodhën 2 atentate, para ke me 7 korek, ku ke në rally duke, duke fojtë para turmes dhe përvojt një snajperes nga 150 metra ljarkësi, që ishte shumë që në fakt shërbimi sekret dhe dërheqje, kretarja shëbimit sekret se qysh nuk ka mujtë me siguru atë vendë. Pra ajo i ndimoj shumë Trumpit, pas ta i pati edhe një, një tentativ tjetër për, për vrasin e ti në një ofër shtëpisë të ti ku luan dhe kë golf. Pra një një adhrus në faktin demokratve i shtë kjoj dyti, cili kështë të qëndrur rrët 15 orët në të njëtin venë. Pas e që e ka ditë që Trump zakonisht e frekventan atë vend dhe e, e ka prit gjatë këtë kozë i sajtë të jetë atë dhe të vrasë. Por nuk që e sukseshme që shërbimi sekretu ka pak me i dhe e, e ka po pra, ato, e arestej i ka ndimu shumë besajt që të dyja, pasi që Trump e shfizaj shumë mirë viktimizimin, edhe i dule një, një fatë shumë e, e fort për fushat të cilë në shfizaj arta kënë ishtë mirë. Ka pas shumë situata dhe komentere dhe, dhe gjithë këtë një atin tateve dhe në gjanjeve. Ta duhet të treguanës që mediat e huaja, mediat e Amerikaneve se përshkruajnë për fitonën e Donald për. Trump edhe gjithan dhe i ka lojme nga më të ndryshme dhe balinat. Nërko një fitorit e të tilë, si, si duhet tjetë qëndërimi i Kosovës ka rëshi figurës e Donald Trumpit. Ka politika të cilët edhe ne duhet të ndryshoj me qenë se kovët fundit vazhdimisht në... edhe diplomat exact. Amerikan kanë bërë thirje që të kriot një faqe e re e mardënjëve me Ameriken. Ne duhet të kemë parasysh që e, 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 raportet mes Kosovës dhe Shëbave nuk mund liku ndënë në atë masa që dëmtohet interesi Kosovës sepse e, kjo lidhje përveç asaj lidhës natërore, shpirtërore që ne ndjejmë dhe Amerikanve, kjo ka të bëjë edhe me interesat e shtetit Amerikan në rajonë në Balkanit që vetëm për mes shqiptarve, si një popull të vetmit në rajon rajan Joslav, gjejnë një besushmëri apo një mbështetje në politikat e tyre gjeopolitike dhe gjeostrategike. sa i përket raporteve në mes sheverive, ato mund të kenë lëkundje, në ko paskuve, për shkak sepse e, tani me Kosovë është një shtetë sovran, edhe në momentet të caktuara duhet të merë vendime dhe më thonë cilat të shkojnë interes shtetit Kosovës, e që nga njëherë është sëllmuar, dhe më thonë, apo është kritikuar, shteti Kosovë, respektivisht që qeverit e saj për mos dakordonës në veprimet caktuara. Mirë po, nga një analiz më të <coughs> thejnë, zdo veprimi cili është merë, është marë, dhe më thonë, në nga Kosovë, në vetë fakti që shtetet e bashkurat të Amerikës janë a shtet i cili e ka, ka kryua shtetin e Kosovës, e ka ndjerë nga një kolonializm një që njëqarë me luft tret botrore. Ose si dhe, si mendoni që do të vazhdojnë të lidhje të utje? Unë e beshe Lidhjet lidhje do të vazhdojnë, mirë po të zëtha subjektet politike në Kosovë, duhet të krijojnë platformën e vetë politike, programin e vetë politik të përshtator me programin e, e, e Zotit Trump, i cili e ka po suppozum, tani për rajunën e Balkonit. Sepse frika e, e qëtëtarve se me, me zhjithën e Trumpit, Kosova do të apësaj për mendimin tim nuk qëndran, përveç se ndoshta këto qështjet e marveshjive ekonomike të cilat i kishtë e vazhduar presidenti Trump në raport me Sërbin, një një farë kuptimi e lujti një, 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 një loj balansi mes Sërbisa dhe Kosovës, duke kryuar një farë neutraliteti, gjë që për neve duke i se po e hum mm -hmm. peshen në bështetje Amerikanëve në raport me Kosovën, sepse po, dheri Më të këtë një këthem post... të Richard Grenelli në Kosovë? Po, e, si mas informacione, vaj mund të jetë sekretari pari shtetit Amerikanë, është edhe i, i është në listën apo në mundësit të, e kabinetit tri të presidentit Trump, të jetë sekretar, mirë po, unë e po them edhe një herë, nuk besoj që mund të ketë ndikim në atë mos sa që të të dëmtoj proceset demokratike, në Kosovë të dëmtoj votën qytetare, të ketë ndikim sa për të vendosur se cili subjekt apo e cila parti politike favorizohet prej, prej kësa qeverisje. Po thëmë edhe njerë, subjektet politike në Kosovë duhet të kënë parasysh dhe të tjenë të vedishëm që gjdo programë, i tyre politik, duke qenë si jemi ofër zxedheve qëndrurë në Kosovë. Do program politik, program qeverisës, duhet jetë në pajtushmeri me politikat e jashme Amerikanën në rajun në Balkanit. Pikrisht për këtë, duhet të fokusuemi se pritet që e, bisedimet e arshme, apo marveshet e arshme e, me Serbinë, kryesisht dhe tjenë karakterit ekonomik ju edhe atë qëfar ka ndohë dheri me tani për 3-4 vite në besedime me Serbin pa pas një marveshe konkrete. Pa. Edhe kjo pastaj mund të zbej atë atë mbështetjen 100% që e ka ndonë shtetet e bashkuar të Amerikës në raport me Kosovën në mardhenën dërkomtare. Politika e presidenti Trump në këto raste me ndoj që do tjetë më palet, si mm -hmm. po, jot, neve, e balansuar, do t'i shohë dy palët si të barabarta, mirë për jutë na favorizojnë neve Kosovës kështu e presë, nuk është e mirë që do të ndodhë mirë po. E, pragmatizmi ti e, si, si biznismen, më shumë do të shkojnë nga qështjet ekonomike se so. sa. Ndo shtë edhe mm -hmm. nuk do tjetë shumë interesuar që Kosovë atë futët shpejt në bëje edhe në, në strukturat e NATO-së. Mm -hmm. Po, në kohë, vetësa e ka përmëndu edhe fjalimin tashma, se mund të dhemi, presidenti Donald Trump, i cili është drejtuan bështetëzve të ti pas fitore së shpallun, me mund të alisht atje është ora 2.36 pas mes nate, edhe duke që nuk ka për fane kjo orë në mënyrën që me dale dhe a, mjo drejtu gjithë në bështetëzve. Gjenë nëse këshim bujt me diskutu, si, si ka qenë qëndrimi shteteve në përgjithsi ndaj këtyre dy figurë, grave ndër më kryesoret gjatë fushatës gjedhore. Po. Ka pas shtetet të cilat janë deklaruar për figurat të saktuana, apo... Po, po më në shtetet jashtë Amerikës? Shtetet jashtë Amerikës, po. vendet e Europiane... Piks pari besaj që Kosova ka bo mirë që kësa radhe nuk rështu me asë njërën për kandidatëve, ndryshet që ja ka bo në vitin 2020, ku Alban Kurti e pat në bështet Joe Biden, dhe në vitin 2016, ku Hashim Thaqja atëherë, pat në bështet Hillary Clinton. Po, që dy pat në humbë, edhe Kosova pa, pa të mbetë në një pozitë jo shumë të jo shum, uh, uh, favorshme. Mm -hmm. Uh, Kësa nuk, nuk e rështu në asë njonin, për në fakt, për shkak se është ka qenë shumë papar e papare shikushme, në fakt mm -hmm. dhe Trump për shumë papar e papare shikushme si president, kjo, kjo është asyua dhe pse këtë Evropa ka posë frikën që, që Trump u rikëthim për shtetë. Mm -hmm. Një statistikë interesantë është që këtë botë presidenti... Ka qenë reagime të ishtuna? Po, botë presidenti i parë në 130 vjet që uh, ka qenë president, është lagu dhe u rikëthim prapë në presidencë. Mm -hmm. Kjo nuk ka ndodhë pra që më shumë se një shregull në Amerikë, ta ndodh sëtë, po në Evropë Mas shumë të imbështete e ka në, në, në Sërbi, pra 59% si pas një sëndajë të Gallup mm -hmm. International, që ka, ka u publiku javën e kaljume, Sërbia imbështete mas shumë të Trumpin me 59%. Mm -hmm. dër... Kosova kështë dalur që imbështete? Po, Kosova ka imbështete Harris Zonjën me 55%, Harris. dërsa e, 27% me Trumpin, për vetë Sërbis në Evropë imbështesin vetëm edhe Hungaria, Bulgaria, Slovakia, Slovenia, e, mm -hmm. edhe Moldova, Gjergjia, Rusia. Po, po, për po përse ndërshëta kjo imbështetje pikënesht nga këtu uh, shtete në Balkan? Besoj ma shumë përshkak se kjo është një president jo konvencional, është shumë ndryshet për gjithë presidentet që ka pas Amerika, dhe dijet pra që Serbia nuk, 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 nuk ka nuk shumë raport, nuk ka pas paktin e zetjet e fundë, shumë raportet me Ameri, Amerikan, dhe ata shpesojnë që një president si Trumpi që është ndryshet dhe nuk, nuk shkën shumë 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 në vijën e politikave Amerikane, mund me qenë profitabil për ta më shumë se sa mm -hmm. kamala Harris e cila dijet pra që shkën në një linë të politikave Amerikane si gj Po. Duket se Zotrit Trump politikën e ti e ka e, konkretizu më shumë në Amerikë dhe në shtetet e Amerikës e së andrështa në diplomaci të huaj. Ka diku kjo që ti siguroj këto vota, se ndoshta ose si, si mund të jetë kjo lajmë për shtetet në, në përgjësi shtetet e botës? Ne duhet të referomi paka shumë edhe qeverisës parë. Mbaj mend që në qeverisën e parë në fush, gjatë fushatës o ka pas qenë deklaruar që do të bëjmë përpjeket që Amerikën të ua këthejmë Amerikanëve. Mm -hmm. Që kjo në të lidhet me to që ju, po e potenconi që kryesisht do të fokusuat në politikat ekonomike. Po, është po, kjo një deklaruat qenës, e frikshme për në vandet e huaja? Nuk frikshme, e mirë po nuk ka qenë shumë konsistent në mbështetjen e politikave globaliste. Sepse doktrina trampiste bjen desh me politikat Globaliste, si do mos të këqështje e ruajtës disa ingerencave soranistët shtetit, gjë që përshka këtë dhe më thënë këti globalizmi që po e përjetojmë, shumë shtete po humbin nga sovraniteti vetë, dhe më kompetencat e veta që e, i jënë garantuar dhe 3-4 shekuit e fundit, dhe kjo paka shumë e, e, i ka kryuat i një shumë të këndë shumë, në politikën dërgëntare, sidëmës këtë e kanë shvizuar medjat, sepse kryesisht medjat kontroluen, medjat më të fëqeshme kontroluen nga korporatët të më globaliste, që aty në më shumë ju intereson integrimi ekonomikës, osa, që është tjera. Dhe kjo ka ndikuar që presidenti Trump të, të krije një loj mitizimit e vetë Amerikanë, tani më Trumpin e shumë si një loj figure mitike, për shkak të premtime dhe pragmatizmit të ti mm -hmm. e, gjatë qeverisjes. Ndërsa saj për këtë për ndëllidhe me kolegun, e, qështja e mbështetës së sërbisë ndaj Trumpit, dhije se rezultati për për ta integru ju në Balkanit në qështje ekonomike, mm -hmm. gjë që doli se rezultat edhe për për ta kryuar Open Balkan. Mm -hmm. Open Balkan përkesh vi ka, ka qenë iniciativë e... e Presidenti Trump jo vërësisi si shprethendoj nga, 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 nga politika rajonale e Balkanit, sidomos të Shqiptar, por ka qenë iniciativë e Presidenti Trump për ta integruar rajonë e Balkanit në një rajon ekonomik, duke thashe dhe një, duke mos insistuar shumë që të, integruat shpejt në bashkimin europian. Dhe kjo i ka kryu një loj e, mundësie sërbis që ta përmes aspektit ekonomik ta kontrolloj apo ta mbis, mbisundoj e, balkonin se rezultati këti kësaj kryje mm -hmm. që paten pretenduar. Shpresoj që kjo mos dhvije mon shpreje sepse kjo ka qenë e dëmshme për neve shqiptarve duke posë parasysh e, gjendjen në e industrisë në Sërbi në raport me Shqiptarët që ne akumas për mund të prodhojmë goshta, nërsa ta e kanë një farë forme, e kanë okupuar e, e rajonin, në si Shqipërin dhe Kosovën me, me prodhimet e veta. Kështu që ka qenë e të svavarshme për, për neve në kuptimin ekonomik, mm. ju dhe atë politik. Po, në nga premtime pre po gëndës. Qa kësha dosh me shtu, që është interesant që në bosta saj që e këmë po këtë vit, edhe Shqiptarë Amerikanët e kanë më mm -hmm. më shumë Trumpën. Po, ishë dalë sa... më volë të kjo lidhje. Po, Po, më bësë asoj që e këmë po, më shumë shqiptarë amerikantë, ata gjithmonë kanë bështetë më shumë demokratës e së republikantë, mm -hmm. për Nuk ka ndonjë një statistik, po në vesh në, si pas këtë mbështrimi tim, më ka dokë që ma shumë po mbështesin Trumpin se sa Harris. Në dëndë se Serbia, po, ka qenë mbështesja ma modhe Trumpit, kjo nuk ka qurë shumë rëllë të shqiptarët në Amerikë. Si ka qenë kjo lidhje, lidhja shqiptarë në Amerikane, në gjatë këtyrën e vite, pa përbërësish janë ndruane edhe politikanët edhe prezidentët? Po, po të thëmë, kështu, Në gjithë që e dis, e kam se informacione dhe besoj që dështë edhe opinioni publik, e ka personalitit e ka shqiptare që janë shumë ofër Trumpit. Shumë ofër, po thëmë në, në kjo të rri rrejtën e njerëzve shumë në gushtë. Dhe më nuk, ne nuk mund të jemi skeptikë. Êshtë kjo ndërshta bota e biznisit e cila ka diku pak ka shumë? Sigurisht, pragmatizmi, pragmatizmi i, i presidentit Trump shumë spekter i njerëzve që ndëllitën me ekonominë në mështesim. Mm -hmm. Për jashtë të për shamu, kjo pjesa tjetër e pasuja shtë e të majtës demokrate, që është e natërshme kjo, sepse bindjet ideologjike i kanë këtu dalime. Mirë po të ndëllidhëm pak të e rasti Rusis, pse Rusia e mbështet presidentin Trump, ne duhet të asharcojmë se presidenti Trump është deklaru që do të ndalë luftën në Sheba. Po, faktikisht kjo ka qenë një preprentime, do të ndalë luftrat në Ukrajin. Ndalë luftës në Ukrajin, faktikisht do të ndzirë këtë me ftyrë rësinë sepse Rusia nuk pat mundësi ta okupojë, si që ka mm -hmm. pretendu Ukrajinë, dhe tani po po vazhdojnë e lufta paka shumë mm -hmm. e, për pozicionet të njejta, nuk po ka një përparim Rusia në atë që ka synuar, po një kërësisht edhe Ukrajina po merë atë forca, sa so që ta mbaj atë balansë, dhe mund të arruaj atë vijen e frontit, dhe kjo mund vazh, kjo luft mund të vazhdoj vitet të tëra. Kjo e dëmton rusinës që në derin shkatrem, sepse janë mm -hmm. shpenzime shumë dhaja, mund ta marrë mm -hmm. në dima, dhe më thonë format të ndryshme, mirë po këto në dima nuk, nuk janë të qëndrush me vazhdimisht, mm -hmm. dhe kjo mund ta qëtë në një pozitë jashtë zakonisht shkatruse, shtetit në mm -hmm. rësë, dhe deklarata, e presidenti Trump e, i shkanë për shtati, rusisë, sepse shfar do marveshe që mund të ulen në tavolinë, për ta ndërprej luften, sigurisht që rësia të del një loj fitimtari. Po, po duke të se e këtë e tha në shumës, luftrat? Luftrat, po, mirë po, ka qenë, ka qenë dekleru që dhe të ndale luften në Ukrajin, mm -hmm. ma heret, para, para se të filloj, dhe më thënë, kjo fushat e fundit zgjedhore. Dhe, mirë po, përgjësisht politika amerikane, në mardhën e ndërhëmtare, pozicionisaj, geopolitik dhe geostrategik nuk ndryshon me presidentin Trump. Më ndryshoj qasja uh -huh. e forma e shprejës, komunikimit, momente caktuara, fushatat jenë normale, deklarimet uh -huh. gjatë fushatës, mirë po, e, shteti Amerikanë është është shumë kompleks, i strukturuar në atë formë sa që vështirë është presidentit merë e, vendimu unilaterale, uh -huh. sepse janë mekanizmat, ja po e shovim edhe edhe procesi zgjedhor uh -huh. është shumë kompleks. Akoma nuk di e te në momentin uh -huh. e fundit për shkak se disa shtete kanë tira regula në mërimit votav, si ato votat të la të shkojnë me post, uh, disa kanë filluar të nëmruhen, që dhe dit kanë votu Amerikanë. Uh -huh. Dhe më në disa shtete për shkak kë janë në disa shtete në pas për fundimi zhjith, dhe më thonë që akoma nuk kanë do një uh, mundësi për ta, për ta kopur uh, Resultatin si përfundimtar, mund të ketë luhatje? Po, po që ka mendoni që e ka penalizu zënjën Harris në këtë gënë, edhe në këtë dizavantaj? Nuk po di në që ka penalizu zënjën Harris, ma shumë njështë ka ndosh me po Trumpin për shka këtë u dhejtë që është jo shumë të mirë të administratës Bidenit në Amerikë, po ka pos ekonomia nuk ka qenë aqpike furtë të ti, gjithashtu si sista edhe profa luftrat që kanë fillu në Ukrajin, po edhe në, në lindjet mes me pro mes mes Izraeli dhe Palestine, se që administrata Bajderinit ka qenë e ka menagju jo shumë mirë, pra në fakt e ka menagju keq që të dy luftrat, nuk ka posë progresas në Balkan, gjithashtu dhe në Amerika ka posë shumë probleme me emigrant, të cilët kanë shkaktu problemet të ndryshme, nërka në që Trumpit dhjetë që e ka një politikë shumë të ashpër për ka shi emigrantve, Ky mm ka -hmm. thonë që në 24 orë të para ku me vendimi i parë që ka kam qen, ka me qen, qen deportimi masiv i njerëzve që që janë ilegal në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithashtu ka deklaruar që në për 24 orë do ta ndalë dhe luftën në Ukrainë. Të shohim si do t'ja bëj atë asaj. Ë besoj se do të ndalë pra ndihmat të cilat janë multimiliardshë për mm -hmm. Ukrainën, për Zelenskin, të cilën republikanët herë në fundet e kanë votuar veç kur demokrat e kanë shtinë në paket se bashku me ndimin për Izraelin, po ka qenë blokume për 3-4 muj ndima për ndima fundit për Ukrajinën, uh -huh. po uh, demokrat e gjatë një mënyrë që arretën me shtinë një paketë se bashku me Izraelin-Palestinë dhe uh -huh. Republikantët dhe të rrunë me votu për shkak të ligë dhe shumë të fëqishme që kanë Amerikanët me Izraelin. Uh, besoj që uh, Amerikanët si që përshijet, po uh, për kanë nevoj për një politikë të, të rejë. Mm -hmm. jo asaj që ka qenë me Bidenin dhe Harris. Po, pa njësë se me kalu dhe të ekzotri kriasti që BBC vetë se ka lajmë në balin që Donald Trump e ka shpal fitonjen edhe a i tashme vetë se apo ju adresohet edhe mështezve të ti për votën që i ka dhe në ti. Zotri kriasti që që ka mëndoni që e ka penalizu zonin Harris të E para, demokracia amerikana është nërtuar në atë formë sa që nuk mund të krijejë monopol asë asni subjekt politik, asë një personalitet. Rotacioni politik për mendimin tim ka qenë kryesori, sepse zakonisht në shtetet e bashkuar të Amerikës, zakonisht është qeverisur dy mandate, një president, përja është i mishtë në rastet caktune kur ka pasë dhe një luft, apo dhe një kriz e madhe globale. Zakonisht është qeveris dy mandate. Kësoj përqyë regulli të pashkruar, Mirë po në reglat kushtetu se janë të sankcionune që pre një president mund të qeveris vetëm dy mandate, mm -hmm. nuk ju dha mundësia <coughs> presidentit Trump dhe republikanve që të qeverisin të të vite. Mm -hmm. Edhe tani kjo përmendimin tim ka qenë bara kryesore. Ndërsa pse u kandiduet të kërë republikantë personaliteti Trumpi, si i mm -hmm. til, një, per, një personalitet në momentet caktuar edhe me deklarata shumë kontraverze, gjë që nga njere ka të rëndit edhe opinionin në barë në tërkëmtar bar, mm -hmm. me deklaratat të e ti, mirë po figura ti, personaliteti ti është i til, dhe nesë mm -hmm. mund të ndryshojnë. Unë është presoj që nëse, nëse, e, zyrtarizohet fitorje e Zotit e, Trump, shpresoj që do të kemi ndryshe një Balkan. Pa, po, qka përvituam dhe një tash nga presidenti Biden edhe gjatë kohës e qërinës e ti? E para, është mirë që punë në kujtë e shumë, substan, shumë substanciale. Sepse i kanë parapri mundësisë nëse eventualisht Kosova nuk do të të ketë në bështetjen e, e Zotit Trump, duke e pajisur e ushtrinë e, e Kosovës me armatim. Kjo ka jep një refleksion njarëzakonisht të mirë, gjë që përmendimin tim e, ka qurë mesajët fëqeshme tek e, shteti sërbë që nuk e ka nëse eventualisht t'jamë qynë Kosovës, që ajo, ajo nuk mund ndodhë, mirë po që posupozojmë, do shta mërë sinjale që... Po është kjo e vetë një gjëmi që përvituam, apo po jo, kemi... një të nko kemi pas po vazhdimisht edhe lojme dhe cilat nga kanë tregu për në prishje mardhenjësh të, të dyja vendeve. Ajo ka qeni luft hibride. Këto kryesisht ka qeni luft hibride për ta uh, defaktorizuar uh, qeverisën aktuale vjekve që vë thëmë se nuk i përkasas një subjekti politik, mirë po, veprimet në veri, nëse i marim si dëmshme për Kosovën, për mendimin tem, nuk shëndran. Veprimet në veri janë e, konkretisht interesi shtetit Kosovën, sepse tani më kemë sovranitetin e plot, nuk funksionojnë më grupet kriminalit që kanë e, për dy deceni kanë atje, dhe paka shumë edhe shëpë kanë fillu të integrohen, në institucione, sepse jam edhe pjesë e institucione të Kosovës, 20 mm. vite përvoj punë i kam në institucione publike dhe kam kontaktet përdeqme me komunitetin sërb, sepse kem drejtorat e shkolla në për komunat ku qeverisin sërbët, kem kontaktet vazhdushme me ta, edhe ta të regojnë që i në largu për një presioni që i kanë pas nga strukturat kriminalet sërbët që i kanë, kanë qenë një farforme të torë, djetës tyre, dhe tani mën nuk e kanë ato, e para. E dyta, nëse Kosovën e kanë pranu shtetet përendimore, dhe këj sovranitet i pranuar për i këthejet Kosovës, unë e mbesoj që është edhe një interes tyne, edhe në kuptimin e interesave të tyra fatë gjate. E, e, e dyta, e, qëfar do lëshimi për sërbis në Kosovë, qofë për mes asociacionit, qofë për mes forma tjera. Tja të rekisë Rusinë në Kosovë, sepse Rusia së nënë që për mes asociacionit, formën cilën e dizajnu Evropian, që të jepin kompetenca që po i dhojnë me, me marveshën e urit dhe marveshën Franko-Gjermone, kanë së nënë të jepin kompetenca, ta bunkerizojnë qeverisën lokale, ta kryon një loj mini shteti, një loj miniaturë shtet, që në kompetenca lokale nuk e mujtër, nuk, nuk do mund, mund të mundemi fare të e, kem qasje nga nivelli qëndror, sepse në atë formë është të projektu e, e asociacioni. Dhe që farë për në asociacion, tisë rusin të ta kesh mranë në Kosovë, sepse sërbet pastaj lidhja me sërbinë, najdim këto si funksionën këto agentura. Kështu që Kosovën e në presin ditë mira për okay, ta përfundu. Shpesojmë. <laughs> A nuk e di për një zotë Rikrasin që i po gjenë si ka pasë rrasin njët pak edhe me për jetën për në, në shtetet bashkua në atë Amerikës me qenë se ke pasë rrasin me vizitu disajnë gjenës uh, në basë asajnë që ndushta ke mujtë me vrejtë gjatë edhe raportimet që ke bomin po në gjanë e që ke bërcil minë po gjatë që drimit janë përshin uh, qëtëtëzajnë të, të, të Amerikanë ka të shumë në politikë uh, në për të shmërinë të të në janë si në po duke gjithmonë jemi aty kusht dhe politika janë debate të i bërnëzeta që gjithmonë në Shum. shumë interes. Janë të tila dhe Amerikanet? Bese që viteve të fundit po, me të thonë drejten, skena Amerikës nuk ka qenë kur ma e polarizume sa që është okay. aktualisht. Janë kritik? Po, janë kritik shumë në po janë kritik edhe maksimal, dhe shkojnë dhe në ekstreme, po të dy polit, edhe demokrat, edhe republikan, të bëse që nuk ka qenë shtu maherët, po sidomos Zotit Trump me politiken e ti e, e, të njanshme, si me thonë, e ka bërë që mu palerezu shumë skena, përshka këse ka hudhë shumë akuzat të, të këte kundështarët e ti, dhe ka gjvet ka qenë duke, duke thënë që këta për ma bojnë të padrejt, përshka këse nuk bëdojnë me mlonë. Vëse kja ka ndikur shumë, Amerikanë për ndryshe nuk, nuk, nuk janë njoftë që janë mirë shumë me përdiqëmëri uh -huh. me, me politikë, përshka këse kanë problemet të, e, bazike jetësore të regullume dhe kur ti ato nuk nuk është që merresh shumë shumë me politikë për dallim për neve në Kosovë që ende nuk i kemi të rregulluar shumë çështja për ndryshim mendoj që gjatë administratës Biden edhe Harris 2020-2024 çevria e Kosovës e ka humbur një, një shans shumë të artë për shkak se kjo kjo besoj ka qenë administrata e fundit që e ka njoftuar shumë mirë për problemin e Kosovës përshka këtë edhe të moshës edhe të përshires në këtë përcesit që shpe vitev në leta dhe tash. Mm -hmm. Këtë gjënërota me Trumpin dhe këta njerës që Trumpi tash dhe të kjetë në kab kabinet, duke fillu për J.D. Vance, Elon Musk, mm -hmm. e të tjerët, nuk besoj që e njojnë shumë një Kosovë. Më që jam një gjenërat tjetër politikanë, që nuk, nuk njën nga thelbi i politikave dhe historisë Kosovës që nga pana lufta, lufta edhe pas lufta. To, një, nuk besoj që këta e din një historinë në Kosovë, se më bojë mendë në vitin 2020, kur Trump e arriti një marveshë mësë Kosovës dhe Serbisë pak për asgjedeve, mu a prezenton të fancave të ti si e ndaloj luftën në lindit mesme, mes Kosovës dhe mm. Sërbisë. Por nuk e dhëmë të asë që Kosovë është në Balkan. Pak po, të kanë qenë demokratët ata që kanë qenë gjithmonë punë e pushtet për dirisa edhe Kosova ka galu në luftë edhe që nga pas lufta. Edhe ta është fillon një epok e në si duket po, në edhe fak... për je dhe në nxarjeve. Në, në fakt të republikanët, Kosova ka pas gjithmonë mështetën e republikanëve, ka qenë edhe George Bush republikanë, kur Kosovë ka shpallë pavarësinë edhe Amerika ka qenë në vendet e para që kanë udhë me mështitën e saj edhe 116 ose 17 të tjera, po uh, Trump nuk është si republikan të tjerë. Kjo kjo parti republikane sot nuk është as pak e njëjtë me partinë republikane të vitit 2008 ose pa. vitit 99. Kjo është totalisht e ndryshme për shkak se Trump ka si uragan në politikë? Po, edhe edhe, me, edhe nëse e krahasojmë me vitin 2020 është shumë shumë ndryshe. Se Trump i ka larguar të gjithë kabinetit i ti tij që ka qenë në vitin 2020 tash askush nuk është më afërt tash janë këtë të tjerë që më herët nuk nuk i kam për përkat fare Partisë po. Republikane mm -hmm. si multimiliarderi Elon Musk që unë besoj mm -hmm. që më shumë të për shkak të tij Trump ka fituar sot. Është arsyeja? Po. Pse e thua këtë gjë? Se ka qenë mbështetje shumë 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 e madhe për për fushatën e Trumpit edhe financiarisht. Po. ka figurat dryshme të cilat ju kanë bashkan gjitë këti rukëtimi gjatë fushatave zëdhonit të dyja partive, ja figurat cilat kanë dikem të masë si në botën e Hollywoodit e po ashtu edhe në komplet uh, shtetet po. e Amerikës po edhe në Gljoben. Përën po Sa... zanë, ma shumë e kanë bështet Harris këto figurat mm -hmm. eminente të skenës. Përshka këto celebrities përjetë? Po. Ma shumë herës, po edhe Trump i patë disa për e po besoj ma shumë ka ljutë rol Elon Musk, që është mm -hmm. momentalisht një personi maj pasur në këtë planet. Zotë Rikë Asniqi? Nuk po futëm këtu detali, po dalë dhe tjetër, se kolegu ka informacione ma shumë nga kjo pjesë, mirë po po them edhe njerë e, për të ndëllidhë me ato që tha në, figura treja nuk e njohen <laughs> specifikat e rajonit Balkonit, mirë po me gjitha te në vijat kapitalit e, e të raporteve në mardhenën dërgëmtare, Kosova kanë bëjt pjesë e interesit përëndimur, si teritor. Si teritor dhe si popullësi, Shqiptare në përgjësi kanë bëjt pjesë e interesit përëndimur. Dhe nuk, nuk më ndoj që mund pësaj ndryshime drastike, të shka që levizin gjera që prap shqiptarët të tjenë leckë për kusuritje. Mm -hmm. Nuk e besaj këto një deklarat e presidentit Clinton që e ka dhonë vitin 99 që shekullin një senet dhe tjetë shekullin shqiptarve, unë asoj besoj fuqishëm, sepse doktrina amerikane nuk ndryshan me një president tjetër, ose që farë do qoftë në kuptimin e interesave madhore të shtetit amerikanë. Kosova dhe shqiptarët janë duke prosperuar vazhdimisht, edhe për kunder që ka një përpjekje për në penguar në këtë proces, normal që edhe për këndër që i kemë armisht e fuqeshëm, misht e fuqishm, që dhe ashtu i kemë edhe armisht e fuqeshëm, sepse tentojnë që shqiptarët e, të i kryunë që një delja zez e, për dërsi destabilizuës në Balkanit në raport me të tjiret, mirë po ato ato platformat slaviste që nga kanë parashit me shekujt e tërë, tani më nuk shëndrojnë, bota përrendimore ka filluar gradualisht të ekspozaj shqiptarës si një popull i lasht, ju esheni që të di dalin informacionën nga arkivat historike që e tregujnë paka shumë historinë tonë, sepse historia jonë është e vjedhur nga, sidomos nga sërbet dhe të tjere, edhe kjo dhëtë hezë gradualisht me hapat sigur, mirë, por ne duhet jemi koshienë, jemi këra me dhe synujmë ndërtimin e vendit si mas të demokracis. Nuk jemi jashtë kësaj, shteti është duke o bërë, duke o konsolidu, popit e Europian me 300 vite kanë luftu dhe i kanë konsolidu shtetet e vetë. A i dim luftrat, anglesët e kanë ekzekutu mretin e vetë, francesë gjithashtu, Luigi në 14, Gjerman njëjt, Italian njëjt, dhe më ka posë luftra civile dhjetra vjeqare, deri sa e kanë konsolidu, i kanë konsolidu shtetet. Edhe ne jemi një shtetëri, 20 vjet, akuma e, se kemi bo, ofër 20 vjet, dhe gradualisht me ndimin e me gjvetan, sidomos Amerikan, politika e gullet është të elësisht interesuar që ta konsolidoj botën shqiptare. Për endimur, Evropian për flas, nuk përja shtuën mirë po ju jo si bota anglosanksone, sepse për endimur kanë ditë me në sakrifiku në raport me e, shtetit e linje si që, si që në Rusia, Serbia dhe aleatet e tyre. Mirë po, Amerikan kësa e rade, mm. si bota anglosanksone për marqë e kanë një qëllim që të saktun që shqiptarit të kryun si subjekt i qëndrushëm në rajunë në Balkanit. Okay, Këndës, këti shka për shtu për fund, <laughs> për duke që paka shumë me përmblem pjesën e fushuatës, po ashtu edhe rezultateve dhe komplet zhidhjeve. A sa so ka qenë duke u shvillu, po i falë dërën zotë i vjasi që e shumë për kohën tuaj, po ashtu gëndës të përnet punë të tja. Përndyrt. Ishte knaci që diskutuam së bashku dhe ju patëm së studio. të studio. Të të të